Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Stacy, unë jam Eleni, bashkë jemi Stacy Eleni Zilfo. Sot te kanali jemi kemi pruar një super super vlog ose challenge. Po është një tematikë videove. Se juve vi pëlqen shumë, po shumë, po shumë, e keni shumë qefë, është një video horror. Po, na keni pyetur shumë edhe sot e ka kaluar disa, po, ka kaluar pak kohë. E arritëm, ju kemi sjell këtu te kanali jon parte 2 të shtëpiat abandonuar. E ne jemi veshur, shikoni, kemi marr këtë rikën këtu. Është roz, po nuk duket roz. Kemi blejt. Haha, duket roz tani. Këta xhinca edhe është shumë shumë e bukur këtë rikë. Edhe mami te do rish në shtëpi vërtet. Po. Ke pak frike. Edhe nesër është ditëlindja mamit. Do kemi një super super vlog edhe per ditëlindjen e mamit tani. Sigurisht. Nuk di kur do dali, por tani është ka ardhur ora me hik sepse është ora 7:30. Do hiki me mor Gjelvin edhe Arritën edhe erdhin e kanë ardhur edhe Carlotta me Gjelvin. Përshëndetni. Përshëndetje. Edhe tani Gjelvi shpjegoj ku na ke pru. E prit. Shpjegoj historinë kësaj shtëpie. Ke pas ardhur? Kjo është një shtëpi si kina pasar u kena qenë në dvegjen moshën tipo 13-14 vjeç para na bojt e qik frik sepse ishte qik abandonume no? Mrapa vash avash me kohën në mësume edhe vishëm të horë buk piknik gjasme vishëm piknik edhe shif zdo gjo i shif nga poshtë shif këtë qytetin okay. Edhe shumë e shumë e buk. Hadzio, ku është shtëpia? E, ku t'ishte ajo? Ajo. Pas ka drita, shkume e kanë blejtë dhe e kanë rikustru këtë. Ose më duke se jetu nga trute. No, no. No, no. Jo, jo. No, no. No, no. No, no. Jo, si ga boj, kaj tranquillë. Ma ke diq. Por të jere se Ramazan, në të u. Makina, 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 që la makina. E tani? Apri la luqe. Apri la luqe. Babi ka gjetë një shtëpi tjetër. Shtëpi tjetër, është vërgatë poshtë. Hanno comprato, l'hanno ricostruito. Oddio mio. Këto kemi re, aty kemi rainbow. Edhe këto shikoni qëpar kemi. Zjarë. Zjarë, shikoni. Edhe ne nuk di që jina mes dy, tre gjëra. Edhe këto para është shpia. Bëjën jarëmët. Që e kishim ata aty, po do hikim avon. Për para do hikim aty. Na pëlqen më shumë, na inspiron më shumë. Guys, ne jemi të provu me hyrë të kje shpia këto. Po hymë sepse tani edhe po, nuk është erë, që nuk ka akoma pak djelë. Aty më brenda s'ka fare dritë. Edhe mapa nuk ka shumë dritë edhe nuk më në mapa s'ka për të dikë, s'ka për të duke asë gjo fare. Për, o babi, është këtë kome si që, rinkjuza? Si, rafumë. Carlotta ti ke frikë? Po. Okej, edhe unë pak. Kam pak frikë, shikoni, si është. është plot me pema, me... nuk e di. Babi ti nuk e frikë, atë për të pysë. Eleni, ke frikë? Eleni thot pak, jo. Zio, ti ke frikë? Jo. Veç unë Carlotta për kemi pak frikë. Tanto ne themi kështu, mra pasatim të shpjes kemi më frikë. Tanto ne rimbash si gjithmonë. Ke koftu? Pak. Okej. Tani po hy. Oh, sa e bukur qenka. Kalma. Kalmini. Nuk hyje. Koza, koza, koza. Zio. Eleni. Zio i ka thonë, shiko gjarpin atë. Eleni të bërtit. Pse Eleni ka shumë po shumë frikë gjarpë në atë. Anke lui. O, si hymë të një, ne? Në qenë të kua e. Në qenë të kua.
E kanë mirë kres. O zë, pritni, qikoni tani. O, o. Faleminderit. E po, më duket që po. No, non ce la faccio io. Babi. Arriviamo io e te ora. Okay. Allora, prendete la rincorsa. Vai, stampo. Sì, è largo. E voi appoggiate le, appoggiate le mani. Vai. Allora. Vai, vai, vai. Non c'è bisogno che mette le mani, Le gambe. Vai. Aspetta che cadiamo in due e facciamo la figura dell'anno. E ora? Non ci avete pensato? Nina ndodhi edhe ujti. Si e kalojnë tani? Shpia ndodhet aty, po ne ndodhem këtu. Mën t'a kaloj? Jo, se kaloj, s'kan kalu këto. Po me vërtej, Stacy. A keni shikur si kaloj Stacy? U vrava, më vend dorë atë një pak. Si dhe e kalojme? E baba t'a kalojnë kështo. A kulli? Ndoshta, guys, kemi gjetur uren, se mund t'kalojme ne. Edhe ndoshta. Ishte një gjo, do të ishte një skene fani, po do e kaloshin këtë. Por nuk është besoj momenti më lag. Ok guys, arritëm. Këto para nesh ndodhet shtëpia. Shikoni që ka qenë. Tani besoj se jetu friksu edhe pak fare edhe ti. Jo, pak fare jetu friksu e di. Jo, me vërtet. Ok, shikojmë tani sa ti kem aty mbrenda. Unë kam frikë vetëm zharpat. E, do jenë edhe zharpnat. E, ndihem, ndihem. Më gjënë atjera jo. Ok, tani po do qikojme. Shpresojmë. Oh! A mund ty e gjasë me këtu? Që la portë në në lejnë. Ku guys duket si... Shikoni aty duket si shme shenë. Ej! Qa? Fikshë? Non ho capito. No, Elvis, no. A hapet? Ok, dera nuk hapet. No, qish. Ashtë mbyll. Elvis! Mamma mia! Akoma ma... Uy, vaka, potevo anche il più potente qua. Infatti. Che ha fatto? Do... No, qua no. No, dobbiamo entrare. Do hym, che mi spiam te. A te calo a te, ne, a ne. Ma fa, tu passa la 40. Sì. Sì, sì, no. No. Da dove si passa? Provai me hapata, nu capet lot. A che che ti pavna la 40. Ne i mi shiptar do e hapin. Andiamo entriamo dalle finestre se non si. Nu capen, nu cap. Oggi mi galera tutte e cinque. No, veramente. C'è che sto? Due no. Folli ship. Po të ndemi galera. Ja po shkoj në burg të pesë. Ka thonë zio do shkoj në burg. Kret, të pesë, ne. Tash po do ulë po. Udi, pjeve. Po shtura edhe pak shi, shikoni. Paramente. Tani kemi këtu shpinë, do hyjm sepse është ura shi. Mhm. Ndaj. Do hyjm, do hyjm. Do të çojë erba një la kaj. Po gjiro, gjithmonë gjiro, gjiro. Tonë. Me pas diçka mund të hapet. Me e prishë gjasme. Hape prit. Kje hapet? E, ma guarda qua. O, oh, zio, që i do të të... Oh, mio Dio. Oh. Buongiorno. Permesso. Oh, abbiamo macchina? Cavolo. Garage, sto vendo? Oh, cavolo. E dormono qua. Këto kam pas pim, sì. Duke. Po, edhe flegju. Sa gratë e vinci paska këto? Oh, Dio. Po, zdo të bëgë në gjënë atia, një është... Këtë të e mund të thuë, onë kam frikë se në mbydhin. Pa, pa. No, se janë tutal. Fleshë? Fej porto, no. Onë kam frikë se në mbydhin këto mrena. Non ho capito, cos'è? Vengono qua a fare gioia i gratterici? Sì, lì è rubo, no. Perché pensano che ci porti per questo posto. Shikoni këto ka gratte e vinci. Come rubo? Oddio. Ah, c'è qui, no, che te lo sto mbydhin. Birra.
sto facendo. Mi è uscita tanto sta casa. L'occhio, lo sento. Ma che fanno? Mi dai? Sono delle calze. Che schifo. Cadi Saro, ha un ticket maneva? Sì. Hai per voi. Perché la carrozza? Ma se tu ci puoi andare a spiegare. Shhh, nduke që po. Jo, është këto, o kështo shpia. A, ba, o babi, këto ke drejt, kanë pasnit lop. O babi, këto shpia. Kone, këto? Këto shpia. Nga i këgjit? Si. Vieni, vieni, që të kore, ba. Ammazza, o. Ma siamo dentro la casa, ba. Ma sfondi me zot n'alta, ma. Këto ka pas shen guzhina, këto ka pas shen guzhina. Po, më fani, tani, shkalt. A, kje, zio, është dera se ti nuk mund të, non në rishive dhe prire. Po, i në shtë shpia. Do hymë si, për hapa ta tani. Kusht këtë kuraj, si thuet? Këto do të jenë për forca shkalt. Ndodhën shkalt. Isha o, në isha o. Dina. Vai, prendesi. Dai, prendesi. Po ne duna me hypë si, për si hypët si. E s'para dhe një jarë në sakra. Jo, s'ka, s'ka. Ba, o. E visë. No, pero... Prej, ki dronë, do është të hapët kje. A, se si ishi fali, amore. Po ndu me hypë si, për si... Kjero s'ka vjetru grëmë. O, ju. Mduke që po. Po ne duna me hypë si për. Sa vash! Babi, grede! Mama! Si qarë, për nësa me, e? Sa të si qarë për në për dentro? Jo. O, kua që vivano? Po, këtë... No, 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 se janë tuta... Babi, ti e këto. Kua që vivano, e? Si. Tu e tokin, pra. No, për fa... Ma së të foli me zotë nalë, sepse... Va, va. No, ma si ka që vivano. Kua mund gjenë në lekë? Po, po, lek. Një se jeton këtu. Pasë brej. Si, më sprej në një. Jo, më bërë. Kua më shkarë? Skina ngell, skina ngell me cek të shona. Më të kate? No. Mamma mia, kje si e nga, sa këtë bërë? E bukur, po, ndu me hiksi. Kjo, në të manë që në zginja mamë darë, bërë? No, no. Po ndu me hiksi, përpse? Ma, ma, ndu me hiksi, përpse? No, kje sopra? Ma si nëjdo me sopra? Në ranjo. Dove? Kje sopra. Oddio, dove stai si vai? Ti devo leggere le scale. Nuk po gjenj shkallt me hyp si për. Dhe kati 2 dhe kati 3. Non c'era neanche uno, ho vinto, scusate, è impossibile. Voi erano imbriaco, ne buttate. È la volta che facciamo i soldi. No, calma, non toccare. Non tocco niente. Ndoshta fitojnë diçka lekë, se ndoshta kanë pi edhe i kanë hedhë, nuk kanë kuptuar ata që përbosh. Që e una me a? No, në që një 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 një. Në plan. Në kam problemë të sicurezza. Së më përde në të përjati, capisci në momenti, në se më të vodhe në gjerë për lorë. Al mattino, gjo. Ce io. La posso fare tutti? Vai. Però a me è meglio se non tengo. Vabbè, sì. Aspetta. Tomai un po' con. No, sì. Dai. Bravo. Bravo. Ok, ce l'hai fatta. Okay. Listo. Ok, aspetta. Da telefone? A che telefono? C'è per bambino. È entrato. Ok. Vabbè, noi. Ok. Ok, guys. Hypem, me ne fund hypem. A te è a posto. Shikoni tu. Kadis. Wow, can you there? Hasni. È nel tuo posto? Sì. È lì. Poi devo mettere i piedi, sì. Papo! A te, këto është... E non venite! A te, oh! O shumë e frikshme! Oh, a faqe të... O, zot! Oh! Së në gjete? Hikini, hajde t'i kjo. E da vashe të? A vashe një ku vejnë konë, sepse këtu mund tjetë... Pasë shumë vrima. Po, shumë. Imaginarja të po më ra... I... No, si janë të talë, si janë të talë. Për është... E kini një që? E jemi edhe veç, në babi me Karlote në ngellën poshtë. Shukani, shukani me një, shukani me një. Të si, për të si, hajde, hajde.
giocato? Ah. Lo so. Fosco, ma vin. Me flei giù. Boh, non che dire. Ah, ma c'è te che sta la mia idea. Esatto, oh, devi guardare dove metti i piedi. E non teme. Che c'è? Se era un buco quello? Se era un buco, guarda che mi trovo più, Scelti un bimbo. No, Tajana, tu posti. Ah, a Tajana, tu posti. No, si c'è. C'è pasca tu. C'è osh. O, a te posh. Po pse nuk mund t'i ke. O, a shumë frikë me to, nuk di si shkohet. O, o, no, babi. Du me zbriton, het. Pse shikoni mund t'jete, no, bodhën, këto mbaroj. Këto mbaroj filmi, s'ka mo. Këto është një amora. He he. Ronaldo. Vamos. Hajde zbresi. Baba, jo, no, këme që t'jamo, ma. Këme që t'jamo. Jo, vjerë të jo. Come scendiamo? Oh. Ma che ci... Metti i piedi lì dentro. Vai, giro. Stai tu, aiuto. I giri, ti tengo io. Aspetta, vai via, stai su tu. Però guarda, è spannato qua, Aspetta, giù. Guardiamo la mano in me. Scendi pian piano. Piano, sì, scendi. No, come dietro. L'altro. Così. Vai giù. Piano, Ok. Lì. Ok. Ok. Vedo, sì. Sottima. Sì, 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 tranquillo. Lì, Elvis, lì. Sì, che già lascio. E togli i piedi, zio. Sì, là. Sì. Che mi ci guagni pipistrello? Comunque alla fine ti non rimane, Po'! Quindi, rimane sta tu. Stai chiamando qui. Stai chiamando qui. Non fai giura. No, giuro, c'era un insetto. Che è stato? Ma boh, non so, Quel pistrello. Mamma mia, che viste per terra, Pistrello. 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 Ma non siamo andati di qua, uffa. Perché non è la stessa cosa, secondo me. A tu, oh babi. Sì, però nel fondo ci siamo andati. Qua no, non c'era un finestra là. Là dove eravamo noi non c'era una finestra. Non chiesto il dettaglio. Ma che fermi corridoio? Perché è grande, si vede. Grande proprio, non chiesto il dettaglio. Sì, ma giù ci siamo andati fino in fondo. Giù sì. Post po. Sì, per a te po, a te mest. Ah no? No. Ah, a ie cooking avete ne come noi sbrito, sta a te. Po non capita ie. O sta tu che ti par. Vabbè, tieni il fritto. Lo scuoiamo a te. Abbiamo visto nulla, ci proviamo. A te ragazzi, stanno po' proviamo a hyr. Te che spia, che abbiamo già provato a hyr, poi ishte mbyllur, poi do qikojm prap. Mbyllur? Poi ishte mbyllur. E pse tani jemi to hik? Qikojm prap. Po, ata shpinë e vogël se ke shiku ti për para. Ah, atë të? Po. Ok. Tani do provoj. Tani nuk është më dritë, ka pak fare. Edhe nuk duket as i gjë më. Mrena as i gjë. A mundemi mi hapa ta gjë gjasme? Ndoshta, po, ndoshta jo, nuk e di. A je shpia kemi lonë është tani, tipo, nuk që duket tani. Salut, salut. Uric, po, uric. Shëndet. Nuk e kujla roba. Apete. Nuk e di. Mi sto kaminando in punte, zio. Solo per colpa tua. Ok. Oh guys, casciar. No, dai, se. Che devo dire? I domani. Cosa? No, ci avevi una zanzara. Ecco perché te l'ho fatto. Anca. No, dai. Non è che era. A shplat me një skoja këtu. Mi janë të mëhë. Mbe. Nuk di jo guys ku jemi të hikon, janë të plas frikës, no frikës, nuk di kam ansia. Edhe është më kryqë shumë dora këtu, më ka nëhër një miskoj, më ka hërë. I, o zoti! Së në spërkata. He, s'ka gjohë.
dei lami. Oh, che sono gli scaglioni per te? Sono. Io ho un hunger, sono. Aspetta, non canso un freak. Chi c'è ma freak in parte? Guarda. Umbrello. Umbrello. No, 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 non toccare. È un umbrello dentro, eh? Sì, non toccare. Che mi dice tu niente, Chadder. No, no, no. No. Non ce l'ho da mente. Non è chiuso. Oh, shikoni, c'è chi nasceta? Kto kapas sheni zharpne? C'è la pelle del serpente. Sì. Osht mishi zharpni. Shikoni? Il cura, infatti. Davvero? Sì, sì. Vedi? Che schifo. Ehi, ante filmo. Ah, me capon do, yo. No, era il tuo veleno, è Vogel. Qua? Sì, no, vuole, no, è fetta. Sembra. Non mi fai il tuo Africa Jarp. Anche qua, no, togliamoci, per favore. Tocca Jarp, no. Nicto? Questo è grande. Niente? Poi c'è anche in show. Ah, è vero, guarda lì. Dove? Lì. Ma lì, è dietro. Ah, che cazzo. Dietro di te, che lotto. Guarda qua. Guarda quanto è grosso. Lì. Mamma mia. Oh mio Dio, mi spaventa. Qua secondo me ci sono veramente i serpenti. Secondo me è nato meno. Ah, la foglia. Però c'ho. Secondo me è nato meno. Sta dormendo. Per forza. Sì, sta dormendo. È nato meno, è il primo. Oh amore, vieni più qua perché sono lì dentro. Per forza devi andare a te. Non sto scherzando. Escono quando c'è il sole. E c'è chi ho visto. Popò. Chi ho? Ianto. Terremoto. Fidati di Mattura in posto. Sarà stato il terremoto. No, spirito, che terremoto? Tu calvi, invece, tu? Sì, come si fanno a togliere? È la human man. Tox. Popò, non che cambocta. Infatti, sì, si cambocta. Ciao! Non il corno, futa tu meno! Te sei dotato, ti camparo, stai tu meno! Allora, qua, sta mio! Oste mio e dai cagiarpna! A te, guys, netta anime randonauti! Ah, un duca se sono giù? No! Sì, era uno, a piedi! Me randonautica tani ostu na ciu meni spi besona spi tjetër, sepse spi tjera nuk kemi gjetur, kemi hyrë veç me një spi, se tjerat ishin të mirë. Shikojnë kana qo, kemi edhe 5 minutë rrugë. Edhe jemi të shku mal, po. Shikoni sa bukur pamja. Ndaj, shikoni këtu rrugicë sa e vogël është. Me kalu këtu dhe makina nuk kalojnë dotë. Edhe 10 minuta kishim gatru rrugë edhe na qoj ishësor edhe tani në na qoj e ne o sot be u shishi ka rrugë se e rrugë në është minus që e bleda nuk ka rrugë a ne sinistra e kishte via della rovina se ka via e... nuk e o sot rrugina është shkatruse tipo kështo via babem po mundem rapa me rruga shkatruse rruga shkatruse ka posto këtu është një shpi pritni ku jemi të hi rruga ta shkatruse e vërtet edhe shumë e vogë rrajnë shumë frishme me sa të dinda po. Shikoni guys këtë kamionin këtu. Oddio. Në teoria edhe pak edhe 1 minutë edhe arritem. Për kë? Po kë? O zot. No. Babi vash. Babi. Cos'è sta roba? Ku është una çu? Oh. Ai c'ho paura. Oh, guarda questo è un camion deserto. O zot. Shik, a nuk shikoj. Ku është? Shikoni guys. Bisogna fare Kuna qoj O babi, ne do le makinën këto edhe do zbritën. Po shiko këto. Guarda. A ty.
Și Conic, hai să camioning tu. Oddio. In teoria e de pa e de ni minute de arite. Sper că. Poche o so. No, no. Babe, vaș. Babe. Cos'è sta roba? Cu ăștu na ciu. Oh. Ai ce paura. Oh, guarda questo è un camion deserto. O zot. Și a nu ci cor. Cor. Și cone guys. Bisogna fare Rita, ah, e sì, con la cioè. O va bene, do le macchine in to e vedo sbrite. No, no, io non so. Puoi scicocto? Guarda. A te. A te, guys. Oggi di tambrapane che mi sa che mi ha ritur die che mi ha ritur pak bon e de nu che mi pascor me mbaru videon. Poi mbarojm se sepse dje ishin kash lodhur, lodhur. E Carlotta ka ndi pak kesh, dro per rrugicën si kena bome në fund, se kena hik në ma, nuk e di, po unë ka shen pak kesh. E si të duke video? Shumë bukur. Për mua, si gjithmonë, këta videot e frikshme më pëlqen kash, kash, shumë. Po. Po desh një partë 3, do beni sigurishte, po desh një ma shumë se ishin mi views me bo në drite, kurse, no, ishin mi views me bo akoma pero me djelin. Kurse ma shumë... Ishin mi views. Quindi ma shumë se ishin mi views. Me bo ne natë. Ne natë. Mm. Edhe deshim ju thonë se doli një intervist fantastike ku ishim tëftuar ne. Ke Vision Plus. Edhe vi lej linku në poshtë infoboxi edhe hikni e shikoni sepse kemi veshur trikat e tona bluzat me Stacey Eleni YouTube. Edhe hikni e shikoni sepse me vërtet është një intervistë shumë shumë e bukur. Është të ftuar edhe mami jon, ka pasur të ftuar me ne. Ne vi puthim të shifemi me videon e radhës edhe sa më shumë subscribe, sa më shumë views me bër parte 3 për 3 për këtë videon e frikshme. Ne vi puthim, ju dëm shumë fort edhe bye bye. Bye bye. Love you so much.